Tani le të kthehemi pak mbrapa në kohë dhe shkojmë në periudhën e pushtimit otoman. Otomanët kishin caktuar në çdo qytet nga një krye otoman, të cilin e kishin quajtur Binbash. Dhe nga ana tjetër, kryengritësit kishin caktuar në çdo qytet nga një krye kryengritës, të cilin e kishin quajtur Çerçis. Në fakt, historia thot se nga kryengritësit vritej Binbashi. Dhe në fakt, pikërisht me këtë temë, më vonë u xhirua edhe një film, besoj shumë i njohur për gjithë, Liria Vdekje, sekuencat e të cilit u njoftoi të ndjejmë tani së bashku. Ja tek shohim Binbashin, po sigurisht me bodyguard. Dhe dy atentatorët me siguri për balti. Skenari i filmit do ta ketë dashur që rrugat ishte bosh, mos kishte asnjë dëshmitar, as i kalimtar. A bëj ka bull një rigjao, Jurusu me pëndi. Një letrë kemi për zotrin tënde. Ja dhe letra. E cila griset, pa e parë fare që ka brënda, pa e lexuar fare dhe vështrimet tipike. Po dhe sigurisht, në çdo film shqiptar, e çuditshme, në çdo film shqiptar, atentatorët ikin, nuk mund kapen dot, nuk mund i qëllosh dot, ikin shpëtojnë gjithmonë. Këto pra ishin sekuencat e filmit, por ne tani do të ndjekim se deri ku shkon fantazia e personazheve tanë. I zbulem së bashku. Gjoni këtu, shef një knoj që një, po ju lutëm shumë, as gëk, as mëk, as pik, dhe më thënë, pik, vërdësh. Allah ta pofë zote. Allah, Allah. Mi më brëma. Merhaba. Më falë, mos e gjo Ismail Gjemali? Qo gabim tjetër kush jam sot? A, se na duhet dhe Ismaili se të ngrej flamurin vlora, këpto? Leftar Binbashi? Jursun efendi. Qof se ke bo në i gjo ti shoku, zonë s'kam bo gjo. Lutëm shumë, a këmdo? Qo gabim kuptove, Jursun e fëndi, unë? Po pra, shef që e prenove, shqyqy që e prenove që paske poti. Një qo, ko marrë me të pyt, ato vilajetin e Elbasanit, e jep një shumë me qeraju, se do ka marrë veshë të bodi fabrik shumë për skrap, e? Jo, qo këturizm, budal investim lëk. Aha, më falë, e, më falë, sinqerisht, te pelek, hiq, mua hapet, a këmdo? Ustalik, hiq, derman. Bujrum, bujrum, Jusafir, baklava. A shu, ha? Bujrum, kadaif, baklava. Marë, qafir. A mos jendo një nga do trimat e Çerçis Topullit ti? Çerçis Topullit? Qaj ka bëmir Topullin kë? Një pëqelep, hesap. Jo, jo, shoku, nuk jemi nga tane. Ne shemi nga ta quna që të vrasin darke, qajnë para dite, edhe mas dite shkojnë e vend s'kedina. A këpdo? Ko marrë me të fytë për Shqiprin, a dhe marrë rrugën e përparimit, integrimit, asosim stabilizimit, drejt përëndimit, gjithë të vitë e tranzicion, a këpëton, në kanarë më këtu, nuk bëhet ma, a bërë. Keni marrë rrugën e qoftë largu dhe Arnaut. A shru, ha? Sa e ke numërin e këmbës? 26 anë në dimër, 52 shkon verë. Pala largë standardeve, po të rije ti largë standardeve, po je Arnaut. A shru, ha? Zbiqim lëkdon me mua, falj. Kam qëllë të faturën e telefonit, po është turqisht e zime ledzu. Kështu që ledzuar qik këtë letrën që është fatura. Ledzuar, ledzuar. Në ymër të kalabalëkut? Në emër të popullit. Ju keni tre sahat kotë mbetura në kartëllëkun tuaj. Shtypni një për të rimbushur brekët. Ose shtyp një dy për të rridhjerë në logarin të uaj. Vimë qesh? Atër shtyp një tre.
E, zogu, shiko, shiko, qo, qo, qo. Ashtë fishek Ines, sa bon pao, nuk dret gjo, ako do. Ta tregojnë fishekun ta mom, hesë fishek. Gjidhje dhe pësëz Arnaut, pëngjere, tëngjere, bibilush, sakat, gjirogastret. Allah, Allah, rezile, katil, Allah, Allah. Qisha nga ropë tjerë? Êshtë turqisht. Ha? Êshtë turqisht. Po pa më thoshe për këto fishekët kinez, 2-5 shkrepin the. Aha, shiv, është këshu, me format, a do më 5 pluma, 2 plasin, po 8 kategorisë këtu, në më papamë, si do mos shumë në mes të talë, mund... Ja, vi keq, të lutëm shumë. Po s'ka lezet me vdekun, të vdekun shqita që, a do. Ja, zëkar në utë. Edhe si thonë në tila rase, doli shkurti, hyri marsi, nuk arim, po vdik bimbashi.